tek shtëpia e presidentit ndjer Ibrahim Rugova. O tempora o mores. Sot diçka që nge shumë latin i drejtuar. Autentike, s'osht heq. Cila? Mon pëlqy, s'pon pëlqen heq. Mo dok bukur, s'po di qatë them. Ajo farën tendenca, s'po di tash nështa ky projekti për renovimin e shtëpisë rezidencës e presidentit historik Rugova, a kanë me vazhdu alo me apagu peletin, apo nështa kanë me abosi ato parti tjera, me ashtin anjoni fmi në listë që me kyqë edhe me bose këto parti tjera, djoli atina, qika këtina, djoli këtina, po mërë parasysh, a ko asko... Tek gjitha partit, ka kështu për fatë të keqë. Prandaj, po thamë. E sho si shumë, do të të, jo autentike, jo gjenu, jo burimore. Ama kujdesi? Po, kujdes du të me posa, e nuk është pia Ibrahim Rugova, se është rezidenca, Ibrahim Rugova është konë president historik, themelus, shtyll e identitetit këto që kanë qef këta dy babalarët e kombit kosovar, kësoj Kosove. Dhe shkumja të rezidenca dikujna që ma herët e ke akuzu si sekser të opozitës të tjera s'po di, nuk... Hipokrizi, thuje, shlije. Nuk e shof si të dur. Osh diçka që është bo, mirë bo, vishë du të me po aty në situacionet e projektit nga Ministria Kulturës, apë ja paguin alo peletin. Që keme këtë peletit? Po i ka nërgju ka 7.000 euro në vitë. Po ja pagu peletin. Minci njerës. Tasha, Rugova ka vdekë në zërni. Peleti që la këti si menager që i është i shtrejtë apo jo? E kom që tu një vitë, 2000-tave. Po menoj, edhe para 2000-tave, Talpin Kutit atër ku ka bojt syza, ku që s'ke intelektual. Ku praktikisht të Rugove në qunë pengus luftës shlirimtore dhe autoritori cilë e ka morë peng edhe lidhën demokratit Kosovë. Sot o hipokrizi në prak zhele me shku me hymë në kulmë para ditën kumë të shpisë Rugove s'ma ditët e shku të feza. Kujna është i të rgu? Ata që e votojnë që ju në konë me Rugove në kanë LDK-në. S'ka nevoj me nga Talpin Kutit cilë e ka thonë Rugove. Se ka LDK. Ja, s'ka një të këmë, Rugovës. Mos se exagera. Gjdo parti e ka një njeri që e ka dhonë idejnë themeltarë. Për që e ka mbro idejnë. Për s'ka rëndësi. Jo, ka rëndësi. Ka rëndësi për da, jo për mund. Po mirë dhe po ka, na për vetis të foljum. Ata i ndeshkuve oti o gash. Pse për aftra? Ata për që e ka deviju nga... Se për nusë ka rëndësi. Ata kusha? Që ka deviju nga frime Rugovës që ndeshku që e ka një frymë tjetër, e cila mundohet, të mund, si shdo parti politike se pasha zotin, nuk ka një dalim të matë partit e Kosovë në vjeve. Po, dhe po. Të ta kini qartë, a dhe, mus me nani me marku që të popull, që nuk janë njoj, që janë njoj. Po, asyse, me qartë të fundit, që i ka ndalë kluqkat. Ky stanë këtë 2 metë ka. Kryministit Kuti me ka 100.000 euro të ilonë familjarë. Ja, so shtë vërtet. Vekë që kjotë qënë bolë. So shtë vërtet. Ok, ja që farë ka dhënë vetë. Pse kush? Nona jam e jo. Jo, a nona jote e skuti. Ma e lini nona të ratë. Fitore Pacoli është shefe e komisionit parlamentar për bujqësi. Jep dojës lotë. A i vetë i ka dhënë fitore, apo? Kërë ministri jep qëntorit, jep zavetës kërë ministri. Po qysh. Okej. Mësë boni mërë hajgare me këtë vendë. Këtu ka një përgjigje. Kryeministri Kurti në kuadrët dhe kësaj dhe kjo është me një varfor me ajo që fale para lejmë rova intensifike.